Qërngamaji këtij viti nisën punimet e nënkalimit tjetër afër stacionit të policisë, i cili po ashtu pritet të transformojë qytetin, ngjashëm si ndodhi me nënkalimin i cili është tashë sa kofunksional. Drejtori infrastrukturës në komunën e Ferizajt, Meriton Hajdini, ka treguar se si po ecin punimet në këtë projekt. Deri tani punimet kanë vazhduar mjaft mirë, janë fazën e ku kemi arrit deri te ura që ka lënë nga stacioni, anën tjetër të stacionit policor. Punimet kanë shkuar deri tani sipas planit dinamik dhe gjithçka ka qenë në rregull. Hajdini ka treguar se sipas këtij intensiteti aktual si po zhvillohen punimet deri në fund të vitit, do të përfshihet e tërë zona deri tek salla e sporteve. Pushtet si atmosferike dhe të punës kanë qenë në favorin tonë, por punët kanë qenë me intensitet të lartë, gjithashtu kohë të punës është shtuar fuqia punëtore edhe më shumë, që sa më shumë të mund të arrim të punojmë duke shfrytzuar pushtet atmosferike. Po shpresojmë që deri në fund të vitit të arrim deri te salla e sporteve me gropim dhe me punimin e nënkalimit. Pak vështirësi ka shkaktuar se ky segment është një pjesë segmente kryesore të qendrës së qytetit, mirë po kemi marrë gjitha masat, kemi kriju bypassin mbrapa sallës sporteve që po funksionon mjaft mirë dhe është mjaft shumë i shfrytëzueshëm dhe deri më tani nuk kemi pengesa në qarkullimin e automjeteve. Edhe qytetarët na kanë mirë kuptuar dhe presin mirë punën që jam ka bënë në nënkalimin afër stacionit policor. Ky projekt komunës përafërsisht i ka kushtuar 7.5 milion euro.